Matoshi. Tjetër seri e play-offit në Artmoshën Superligën e basketbolit, Prizreni 16, edhe Sigal Prishtina. Ismaili, Ervin Zmirsh, e ben për Palukaj me pranuar tubin, pravon për tre shënon, jam Palukaj. Duket për Zeqiri në balore, pravon për tre, jepir Zeqiri. Qfar starti miri Prishtinës në sol. Lufton, arin bom për para skuadrën e Prizreni 16, me pranuar tubin Ajdari për tre për para zuar. Shënon edhe arti Ajdari. Luan në Ajdarin, Ajdari është i lirë, pravon për tjetër, treshe, shënon në njerë, Arti Ajdari! Vendos luaj më pas në afërsim e Kenefex, falje vizja, bukur e Xedger, Kenefex! Davis, pasime shumë i bukur për Zenelaj, i cilë është i lirë në pjesën e lyër, pik të leta për urim Zenelaj! Zenelaj, pasime për Kenefex, është i lirë, në flok, është Xedger, Kenefex! Ja për me ndaj Son Zeqirin, Kenefex a kjo distancë, provon për tre, bang bang! Paluka i për Jetmir Zeqirin, ndaj Son Zeqirin, provon të i për gjithë e derën të i vizit e bën mjaft mirë. Jam Paluka i, shojmë koridorin për të, provon të bërtimin, me të majtë shënon me faul, jam Paluka i! Kenefex për Hajdarin, e viz mirë Arti Hajdari, apsira është për të, kryon gjithë shka vetë, Arti Hajdari. Palukaj për Ismailin, provon për tre, shënon, meriton Ismaili! Palukaj për tjetër trishe, e o një është kombranda për Sigal Prishtinën! Tomis për Ismailin, blokohen nga Zeninaj! Robert Mëkuj në kundër zbritë, shoj Mëkuj pasimin për para për Arti Ajdarin, Ajdarin një ala ju për Daryl Davis! Daryl Davis, hapsira është për të, provon për tre, shënon, e o një, Daryl Davis! Salin të kontrolloj disi, Tomis zirë topin jashtë, Jetmir Zeqiri ndalet provon për tre shënon për të parazuar. Jetmir Zeqiri. Ajdari për tjetër trishe. Shënon e onjer, Arti Ajdari. Pasimit për Ajdarin, Ajdari shkon vetë në layup. 4 pik në rad nga Arti Ajdari. Devin Thomas për Duget, Duget për Lejson Zeqirin për kaluar prap në përsi Prishtina. Bën një afir Lejson Zeqiri. Nuk ka pik, Ajdari nuk marri, nuk merri bandin e sol. Lejson Zeqiri për tjetër trishe nga njëta pasit. Lejson Zeqiri. Në gjysë distancë, jo pasimi shumë i bukur për Orim Zenilaj, i cili harin për e plasë tobi në kosh. Luan me Arti Ajdari, për të gushtuar e vërsin, Ajdari për tre shënon. Daryl Davis, pravon për tre aj, shënon aj, Daryl Davis. Duke, që koridorin, një floater, bi Zenilaj, nuk shënon. Tobin e ka Devin Thomas dalë me foul and one! Pasimi për Arti Ajdari në për një me Palukaj në presion të kusë për vanqua të shonon Arti Ajdari gjithë shka për shkon për të. Vetëm dy Prishtina, Ajdari për tjetër trishe! Qar loje nga Arti Ajdari, pika 30! Më koje zitan e gjuajt e për një aproba, për van për tre, shonon Robi, më koje, pa të shkuesme! Zenila në mesin e tre kundërshtarve, arrin firohet, luan me Daryl Davis, gana është provon për tre shënon. Polushka, për Palukaj, provon një trishe, ja Palukaj, për ta për lojen. Polushka, do mbaj të obin dërën e përfundim të Qeriko dhe 4 dhe një përshëndetje mi cure mes Polushkës dhe Ajdari. Mbyllet, deshja pare seris mes Prizrenit 16 dhe Sigal Prishtinës 95 dhe 87.